Bashkim Seiti flet për ribashkimin Bora Donald. Çdo kusht ka diçka për të thënë për trekëndshin më të komentuar të momentit në showbizin shqiptar, Bora Donald Beatrix. Mes tyre dhe ish konkurenti i emisionit të dashurisë Bashkim Seiti e ka një fjalë. Ky i fundit ka realizuar një bashkëbisedim me ndjekësit e tij në Instagram, duke u dhënë atyre mundësinë ta pyesin rreth. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjërave që kanë më shumë kuriozitet dhe nuk kam mundur të bëjmë pyetje rreth personazheve të tjerë të mësipërme. Çfarë mendon për rikthimin e Borës me Donaldin pas tradhtisë që ai i bëri? E ka pyetur dikush bashkimin i cili është përgjigjur. Njërës të rritur janë munden të meren vesh, nuk më takon mua të flasë për këtë çështje private të tyre, ka thënë bashkimin ndër të tjera.